Kjo është kështu. Te kush rrit bën famna. Tash hajtë nxova vonë një bre. Mi nxoni nxash ashtu në përçarshi e ka përçesh apo s'um hetajin, se s'fal çakur gjunë. Vi ke morrë. Jo, ja, nej, se dalë Prishtinë, thash atje s'um gjuhin, do pa ti këtë kinës. Jo, ja, shkaj, sports ke kështu vish, nadim. U e shra një flok verë, ku non far fem në o doj. Infrastrukturën e trupit fyrt. Focën me karakter në dërkomtar që shkom qepështu. U su, se unë e ketë sigurisat mi qiti. E t'ja vyt në ingroti, pës disha që mi thonë. Po në kusë të në limë, rëmë më njerë trak, të nëziri që për letër, një kemik t'i qkruj dë numë në pali dhe dëmplusa, dëminusa, edhe pja vyt në, e disha që ajo studentë adin, me shkullë. Thamë zemëra, bëmë një pytje, dhe të falë që kjo për pak. Aha, di me logaritë. Ajo marrë me thonë zdi me logaritë me fakultetet që i vje dhe vjeni noti me thonë zdi me logaritë, adin, ma bëdhe qysh nuk di me logaritë e i fshinë. Unë kap letrën kërkë gjepa e pëngësyrë të shema, si dhe logaritë, pro, logaritë e si pisë, u e djetë ju kalu me mu. Po është a zhjote e ngërfurën e të nëzonë. A, këtu ullëm një dy djetë me të këna pisë, u ka di në kalim borëkëm. Kur dalë të retën herë, hundë, burë, gikë, që papu. Tërfurkë, nervës, dzeherë. A, kështë a zhjë që herën se kom mirë, thashtë zamërë, që obo, që kalu që herë, që e nervës. Kur për ma bënë, thaune, ma me ty kështë nuk dalë. Shik, a zhjë që po do me dalë, jo nuk ka problemi aty që po dalën e po do të me ditë baba e me kam po dalë, do të më njoftu ti me babë të amin. Shik, thash aban nesra, thash me orë me full me babë të unën, thash unë që jam kunder, thash unë për seriosisht e kam pasha zhuti për avanturë. Thash qëre, unë i thëmë babit që ti vjen nesra më njoftu me të amin, thonë, thash po thuj se unë nesra vi, po kam që jam më njoftu me të, nuk jam kunder. Thash gjithë gjysh mi thonë. Dhe dhe në jështë të në 200 gram gjellë tja vëses flëgve t'i ngri, t'i bëj ka qanë. Flok pantallët me pegull e kom pas një majiz me cërtani vetë vesh në fosë dë gre, disha ku ka shpinë se ditë e dyrë të kom përcil dyher dë gre unë e ndyrë të rangë dheren po tashon e zdesha vlo aj boba i sojna shqit ke matura nëse kom ditë që shet matura i kish bahon një mu të aqe nesra një shok i kshyur një matar në ashtë e blin aj ngrotit të e prit ato për matar a qike a vetë që kish kalzu për mu hitë që shkaj u që kom ditë syëm hina bar aj boba i sojnë dhe të a, thash i paska kalzu, amin. Thash se valla unë jam, qaj vet jam. Tha pedime, tha që i e ti po, tha bur me dvet, a i ke hyp në herë. Shë po thuodoj, a i ke hyp në herë, a ke pravu. Shë ju kur vallohi. Jo, tha pa hyp me pravu s'ta vo. Shë po thumële. Jo, tha kimi hyp me pravu, në ta morë, meni e merë, jo, jo, li. Qysh, mara shtu që a i e të thonë, doj. A, di pse po të thëmë. Jo, tha që i hyp e pravon, tha e të pilqen, tha e merë, a di a por, zhuti më s'hypni ka 2-3 vetë. Qysh? A më s'hypni ka 2-3 vetë, pa të thamë. Pse më burë, që u bo? E, pse i ka hypni ka ishi jemi, është i trosh, tha ke ka e prisho, burë. Shme i ka hypni ka ishi jemi, thashti, a i gore po për me mua? Pse më tha më s'mi hypni, tha i kum hypni, puna, ta djelë të mi e do kushere. Tona? Tha të për një ka një brekina hypni, gjo se ka... Qysh një ka një? Tha sha po me fuel me të vëshu, ka jemi më s'm trullati mu këtu. Çfarë të folim me të thaj dhe hypi pravu, thënë dash me rëndash li, thënë që s'ka kem dhe këtë s'ka kem marak li. A shqyrës jam marak li me vëlloj sës në. A shë pëm qëtë propytje pa lidi këtu thaj dhe hypi pravu, thënë ku mëne me hyp, që jetë të thonë doj. Thaj dhe hypi në pra borën, sa kake ku dush, mëra thash përna shek ku është. E jo thash s'ka gojli. Mëra vëlloj pasi pëthu me hyp, ty hypi pa hyp, që lo. Jo, ma si më tek, ha dhe ku. Kurëm që ma shpije, thë që të mos është 4 shpeci, ko, benzins. Sa kjo për shuke? Hëtë matar dhe? Po që farë maturë, thashu në përci, këto në e morë, për që jetë të thonë. E pëse për burë, s'pa kalë zënë? Po ku me t'kalë zënë, si ina në barën vete, e kjo hymë nërën, që a ditë e qanë vete, vlojëm. Ku, thë që ka këmë bua hurë, hanife dilë këme, ku shorë një farë papo, ku në këshorë për matar. Që të bua të njëri hurë,